konkurimi. Rada është për një shoqëri kulturore artistike të dëshmuar me përvojë të gjatë, Bresana nga Bresana. Ky grup artistik do të vijë në skenë me këto pika të zgjedhura artistike. Vajzat këndojnë dhe vallëzojnë me dajre. Lojra popullore, guralec, kërcim militar. Valle i nuseve dhe tradita popullore të zojnë në Saupojes. Vallëzimi i djemve, kërcim, tërheqje litari, shtypja e grurit, parashure. Pastaj, një bet me curl, valle purash nga kolqe e Opojes, ardhja e nusës dhe adetet e zonës e Opojes. Të gjitha këto paracite karakterizohen me përdorimin e shumë mjeteve tradicionale të treve së pasur të Opojes. Me kënaqësi ftojmë në skenë paracitën para jush me duart rrokitë tuaja.